Na ishte njerë një ndërmarje prodhimi që quaj Kino Studio Shqipriere. Filmat e saj ne ndjekim me nostalgji edhe sot, dhe nga lënda e saj e parë ne prodhëm një mall tjetër që quajmë Atentatet. Në një rikthim të Kino Studios son, Porto Kill, sonte do të kemi mundësi të ndjekim filmin Pylli Liris. Blash! E kene në shtëpi? Po, aty është. Po ti çfarë ke kështu? Po m'lin nana. Prap? Lena ka ardhur që të... Po pjell jo të më e zis. Po pse nuk thua më e uruar po më rria ty si hukardi. Fjall! Fjall! Lash. Po ti pse nuk muro? Qyroj, Lena. Tani nuk mund silemi më me njëri tjetrin si mpar. E ke vënë edhe ti, Lash? Jo. E po dhe unë një ditë do të martohem se babaj nuk më mban dot. Se ka shumë fëmijë. Edhe sa të ndal fati thot... Po mirë, pse s'del partizane dhe e vë pikën që të gjithëve? Jeca pa pjekur të Lena. Po me gjitha të... Lena! Ku je ti? Po jam Vlashi, bro! Vlash! Vlashi! Vlash! Hajde ke Vlashi! Jo, mos qaj zemër, pse qanë? Po qanë se t'ka marrë mali për mua, a? Jo! Më lindi mamaja! Prape? Po! Është hera tretë brunda vitit. Më falë, ti mami në qake pizzeri, fut qit. Kore? E, edhe kësa radhe pra vajza? Jo. Dy vajza? Jo. Tre vajza? Jo. Dy vajza një djallë. Oh. Po, djallin mbas 24 vajzave Vlash. Mbas 24 vajzave? Po. Mbaje mami në afer, se në i ditë do të vdesin nga jo overdose shtazanie. Që zuan, që zuan? Pa, që ja vute emrin djallit. Shqyri. E po shqyr. Shqyr. Falinderit. E, po babi u gëzuan e qika? Ua, babi u gëzuan shumë. Nga gëzimi, mori qiften edhe filloj të gjuhën dhe nga gëzimi. Ska fajmë. Gëzimi a ktheu me 2007. Babi gjuati prapë nga gëzimi, gëzimi o liza bomba. O, në përfondim, kush vdih? Kush vdih më falj? Tha italianat i lartë. A, ta se u vranë. Erdi uj, uj miri selitas. Hajde sekon. Erdi uj, uj miri Po qëfar bëri, më Vlashi? A? Qa bëri? I ula zërin. Ona qmeni? Po ti e brabe, si e brabe? Ona qmeni më, 5 mjesit, 6 mjesit, 7 mjesit, 8 mjesit, do robi me boqik gjuku, nuk e lere, a? Po le të shi? Nejse, a ish mua be tjetër. Lena, po më duket mua, po je hequr pak. O, jam dopsuar. Po që ke hequr shumë.
kam rënë 5 kile brenda javës. 5 kile për javë? Po. Po pse u zemër nga stresi? Jo. Nga noizi? Jo. Nga albumi i fundit i Alban Skënderaj? Çfarë thua? Po pse kanë 5 kile pra? U depilova. Po pse u depilova zemër? Ty të shkonte mjekra. Me vërtet? Troftu që hoqe mjekën. Ajo tjetra e la fitoi Eurovisionin. Erdhi uj. Uj miri Selita. O flash. Erdhi uj. Uj sa Tomi Selitas. Po që bëri, më ka, që bëri? Po e brava! Po si e bravi? Pra në cilu jetën, do robin me bota shnin pyll, ikën tufaj kuaj dhe erdi tufaj kalit. Nese, Lena. Lena. Qa do, bla, qa do? Eja të të potër, Lena. Jo. Jo. E pse jo? Si jo? Ti ke 4 muaj që ke humbur. Po isha në pyll, moj, në mal, duke luftuar me partizanët. Na rrethuan fashistët e zvija dot. Pse u rrethuan? Po kot, ma kishim bjell 500 hektara shash. Kot, futja kot. Për kaq. Rita, si mos në smet. Lena. Eja jo, Lena. Jo. Lena. Jo. Po pse jo, moj? Jo. Nena thanë që ti ke vdekur. Unë kam vdekur? Po. E kush e tha këta? E tha prinsi shatit, jashtu latos. Djalin e kondmajt e kam vrarë, tha. A i mbajti dhe një mesh për vdekin tënde. Dhe ti shkove tek mesha e vdekesime? Jo. A, pra? Unë shkove tek after party. Po si besovi e që unë ka vdekur? Nuk i ke parë statuset e mija në Facebook? Gjitha to like, share, e kështu gjerë, ha? Aha. Sa profilja në hapu me emrin tatë? Unë i pranova gjitha se nuk e besova kush është i sakti. Po nese, s'ke faj zemër, jetë traumatizuar kështu që lëna. Jo, e atë të lëpotë lëna. Po pse treqin sot në puthash? Po vlasht ti e? Unë në ropë shpije. E po unë jam bjetë me një tjetër. O Vlash! E majnë e si sot? O Vlashi! Kur i kanë Belgjik me notë? O Vlashi! Vëjtë një sekundi. E kush është ky? Erdi u i dajtit. U i mirë i dajtit. Erdi u. Erdi u i dajtit. O Vlash! U i mirë i dajtit. Musë Vlash! Erdi u. Iku u i dajtit. U i mirë i dajtit. Iku u. O Vlashi, më mërzit, ha? Jo, mi fare, qaflet. Për kundra, zi, unë të kam bërë dhe një dhurat për lidhjen tënde të re. Për tit? Për zotin, po. Ja. Qa është kjo? Erdi ora. Ora që të vdesash. O, Vlash, mos e bëjt të Vlashi, o, jo. Mbyll s'yt apë gojë. O, Vlash, më ne tim që ti që iku. Mbyll s'yt apë gojë. Po ti ke 4 muaj, për në tha prinsishati të shumatu. Mbyll gojë në ta që ishte. Tomi, qau, se s'brava ty, ja. Brava këtë dashnorin tatë. Kush je ti, mëre? Unë jam Quni Kozmajt. I kujt Kozmaj je, mëre? I ati që këno me tonën. Uau, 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 uau!